Mirëmëngjesit të gjithëve, jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të emisionit. Me ne në studio është Rigjer Xhemollari nga Qendresa Qytetare. Mirëmëngjes dhe mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes, faleminderit. Ne do të flasim pikërisht për vendimin e marrë nga Ministria e Shëndetësisë dhe Arsimit për sa i përket universiteteve, të cilat u vendos se do të fillonte mësimi në 2 nëntor, por ditën e djeshme pati një vendim që universiteti mësimi do të zhvillohet online. Çfarë shkakton kjo tek gjithë studentët? Sigurisht, ky ishte një vendim I pakoordinuar, si të thuash, mes institucioneve, pasi vetëm një javë më parë të gjithë rektorët e universiteteve në Komisionin Parlamentar të Arsimit deklaruan se seminare do të zhvillohen fizikisht dhe leksione do të zhvillohen online, dhe ky vendim erdhi në 2 ditë para se të filloj universiteti, ku të gjithë studentët, të gjithë familjet ishin përgatitur që mësimi të fillonte fizikisht dhe bazuar në një studim që ne kemi bërë, rreth 40% e studentëve jetojnë në banesa me qera. Do të thotë, kanë siguruar një banesë me qera në kryeqytet dhe nuk janë pak, pasi në Tiranë studojnë rreth 70.000 studentë dhe 40% I bie rreth 28.000 studentë, që do të thotë vetëm një muaj të paguajnë studentët qeran, rreth 2.8 milion euro dëm nga buxheti I familjeve apo buxheti I studentëve vetëm nga qeran. Të paktën 2 muaj. Sigurisht, nëse do ta llogarisim 2 muaj apo 3 muaj, pasi si që kanë kontrata që duhet paguash dhe para dhënies. Kontratat kanë atë për sigurinë e apartamentit, japin dhe një qera plus, kështu që kjo ishte një vendim I cili kishte edhe një efekt ekonomik në dëm të familjeve të studentëve. Po për tek kësaj, unë besoj që ishte një vendim I cili e zhyt botën universitare në një mungesë efektiviteti. Pse e them këtë? Ne kemi bërë një studim në muajin maj. Atëherë kur u mbyllën universitetet dhe u transmetuan online, u transferuan online proceset mësimore. Rreth 40% e studentëve nuk kishin akses të vazhdueshëm në mësimin online dhe në internet. Dhe 60% e tyre shprehen se nuk kanë mundësi ekonomike për ta ndjekur pasi paketat e internetit kushtojnë dhe 40% e tyre nuk e ndishtin dot për arsye teknike, pasi ka zona në Shqipëri ku I banojnë studentë, cilat nuk mbulohen fare nga rrjeti I internetit ose rrjeti I fuqishëm I internetit, ku standardi që kanë vendosur vendet OECD-s për një internet që mundëson mësimin online është 10 MB për sekond. Dhe këtë internet ti e ke vetëm në unazën e Tiranës ose edhe në qendrat e disa qyteteve të mëdha dhe më pas nuk është se e kemi për të aksesuar platformat e tjera më radhë. Jo, unë jam kurioze për studentët të cilët jetojnë në konvikt, por janë dhe në marrëdhënie pune, që do të thotë duhet të qëndrojmë patjetër në Tiranë, por duke qenë se konviktet do mbyllen, cila mbetet zgjidhja? Kjo mund të zgjidhet nëpërmjet një marrëveshje mes drejtorisë së konvikteve dhe studentëve të cilët janë në marrëdhënie pune. Kjo ndodhi edhe gjatë periudhës së pandemisë, ku 2 muajt e parë nuk u larguan gjithë studentët dhe më pas ata bënë një marrëveshje dhe studentët që ishin në një marrëdhënie pune mundën që të merrnin nga një dhomë për të qenë të izoluar, distancuar nga njëri tjetri dhe t'i përdorin. Besoj që drejtoria e konvikteve do ta bëjë këtë. Ne gjithashtu patëm një peticion të studentëve kur u mbyllën konviktet, pasi edhe konviktet paguhen për një vit dhe ajo, domethënë në konvikte shkojnë edhe studentët që vinë nga familje me të ardhurat të ulta dhe për një vit ishte një barë e rëndë dhe në momentin që nuk I përdorin ato godina, nuk ishin të akomoduar aty, një peticion dhe drejtoria e konvikteve qytetit studentin më sakt, i ktheu rreth 50% të tarifës së konvikteve, por marrë në nivel makro dhe të gjithë studentët, kjo ishte një efekt rreth 1 milion euro financiar në xhepat e studentëve. Tani ndodhi përsëri, një ditë para se të një ditë pasi paguan të gjithë tarifat për 3 muaj ose për një vit, doli Komiteti Teknik I Ekspertëve dhe mbylli konviktet. Pra, është një lojë e cila ka në thelb mungesën e koordinimit për të mos thënë më tepër që kanë mungesë, ka edhe një prapaskenë e cila erdhi, domethënë derisa u paguan gjithë tarifat e privatit, u paguan tarifat e konviktit. Nuk është qëllimshme kjo strategji. Po kjo na le këtë të kuptojmë, pse ndodhi vetëm një ditë para pasi u paguan gjithë tarifat dhe 2 ditë para se të fillojë universiteti. Sepse ata mendojnë që duke parë rast pas rasti duhet të merrin këtë lloj vendimi. Domethënë, dhe dihen nëse e vura re, nuk ka dalë as ministria e arsimit, as qeveria, por ka dalë kryetari I komitetit ekspertëve. Ajo që e komunikoj këtë vendim. Do më thënë, e lidhur ngushtësisht me pandemin. Tani ju e keni qëndresa qytetare, apo ja? Pa. Dhe këto të konvikteve me siguri janë paraqitë dhe mund të rikuperohen.
dhe mund gjendet marrveshja. Po janë ato paratë e tjera të studentëve të cilët jetojnë me qira, që nuk besoj se ka në një njëri që paratë që i merë paradhënje, thotë om faqë se më tha Komiteti Eksperteve dhe po t'i kthej. Sigurisht, marrëdhënia që ndërtohet mes studentëve dhe personave që lëshojnë shtëpinë me qira është një marrëdhënie private. Dhe si marrëdhënie private nuk mundet që të bazohet në urdhra publik, cilat dalin nga Komiteti Ekspertëve të tjerë. Në këtë rast studentët e pësojnë, kjo është. Po sigurisht që e pësojnë dhe kanë të drejtë për të protestuar. Domethënë ne gjithmonë i kemi inkurajuar që në të tilla raste duhet protestojnë, por për te çështjes ekonomike, enkel çështja e arsimit nuk është në fokus në këtë moment në vendin tonë. Ne kemi monitoruar financat e universiteteve dhe sa gati janë universitetet për të filluar mësimin online. Prandaj ne e kundërshtojmë këtë akt. Pasi as janë gati thua. Po nuk janë gati, pasi rreth 85% e studentëve janë shprehur se mësimi online ishte jo efektiv gjatë kohës së pandemisë. Dhe kush e thonin, studentët e shkencave shoqërore apo ato të eksakte? Janë të gjitha, domethënë ne kemi bërë një sondazh kombëtar edhe në Tiranë edhe në vendet e tjera. Por sidomos ato të shkencave eksakte, seminarin e kanë biologjik, e kanë domethënë duhet ta kenë seminarin se s'bën. Pasi imagjino vitin e kaluar një dentist apo një mjek i cili ka zhvilluar gjithë vitin në akademik online dhe këtë vit do ta zhvillojë online, pasi po tham që do shtyhet me një muaj online, ne nuk presim që në nëntor dhe dhjetor situata të përmirësohet për shkak të pandemisë, për shkak se dimri po vjen dhe dihet që të gjithë ekspertët thonë që do të shkojë akoma më keq. Dhe në momentin që marrim këtë vendim, dihet që do ta dëmtojmë shumë sistemin arsimor dhe brezat që do diplomohen vijin, pasi i bëhen 2 vite online. Në qartë. Sa mendoni do shtyhet sërish, jo vetëm një muaj. Po, besoj që të gjithë ekspertët janë shprehur që me ftojen e motit pandemia apo virusi bëhet më rrezikshëm dhe kjo një muaj është sa për të shuar dhe mbajtur në pasi kjo një muaj mban edhe studentët që është ajo çfarë do bëjmë me qerat? Do ta mbajnë edhe një muaj? Po kush i siguron që muajin tjetër do të fillojë mësimi fizik? Kështu që jemi në një situatë të paqartë dhe një vendimarrje e cila nuk është në favor të arsimit dhe studentëve. Çfarë do bëni ju? Ne, si gjithmonë, prodhojmë analiza dhe studime për studentët, por edhe jemi afër tyre për të ndihmuar në aksionin e tyre. Ne inkurajojmë thash që të protestojnë, pasi në rrugë, vetëm gjatë kësaj jave, janë zhvilluar mbi 10 tubime elektorale. Në këtë vend, partitë lejohet që të bëjnë tubime, institucionet qeveritare shtetërore bëjnë tubime, dhe tubime të mëdha, jo që i të i kalojnë edhe salat e auditorve, dhe nuk kemi një vendim nga Komiteti Ekspertëve që të ndalojnë tubimet, megjithëse janë dhe të palishme pasi fushata bëhet vetëm muajin e fundit dhe sakrifikojmë dijen, pra sakrifikojmë universitetin ashtu siç kemi bërë në komunizëm që kemi sakrifikuar dijen për partinë. Gjithashtu ne kemi lejuar restorantet, kemi lejuar lokalet, kemi lejuar piscinat e mbyllura. Pra njerëzit duhet të hanë, duhet të pinë, duhet të argëtohen, të bëjnë sauna, por që nuk duhet të studiojnë në universitete. Mund të gjendesh informa të cilat mund të alternoni mësimin me turne, mund të gjendesh informa që të merreshin edhe auditore më të mëdha, si pallate sporte e tjera, siç ka ndodhur edhe në Itali dhe në vendet e tjera. Rektori i Universitetit Tiranë, zoti Hoxha, në fakt, tha që ne i kemi marrë masat për distancim social, për mësim me turne, do më ai paraqiti mos gaboj javën që shkoi një varg masash në mënyrë shumë të ulësishme, të cilat ishin të kënaqshme, do më në letër. Po, në letër rregulloria që paraqiti Universiteti i Tiranës ishte shumë. Në letër sepse në praktik duhet hapet shkolla që ta shohim. Por ju duhet të dini që shkolla është hapur nga 1 gushti. Dhe nga 1 gushti studentët kanë qenë auditore për të kryer provime të cilat u mbartën gjatë periudhës së pandemisë dhe ne kemi qenë aty dhe kemi parë që radhat e sekretaria bëhen varg sepse shërbimi nuk ofrohet në mënyrë digjitale. Është qartë. Ne kemi parë aty që auditorët ishin plot dhe nuk ishte as masa as distanca e tjera. Pra, shpeshherë universitetet nxjerrin akte dhe norma, po jo vetëm universitetet, institucionet, po them shqiptare, të cilat mbeten të pazgatueshme në praktikë. Tani me godinat fizike, ka probleme me fakultete të ndryshme apo edhe me konvikte, duke qenë se nga tërmeti 26 nëntorit pati edhe shembe, pati ristrukturim, rikonstruksione, pati. Atëherë këtë vit akademik Fakulteti i Inxhinierisë së Ndërtimit, pra godina e Fakultetit të Inxhinierisë së Ndërtimit. Dhe dy godina të Fakultetit të Mjekësisë janë jashtë funksionit për shkak të tërmetit.
Gjithashtu, Fakulteti e Ekonomisë është në rekonstruksion nga viti kaluar, edhe kjo godin jashtë funksionit. Çfarë u tha, ku do të zhvendosej pastaj auditorët, ku do të vendosej, përpara se të dilte vendimi? Përpara se të dilte rektori i Universitetit Politekniku, shpreh që do përdoren ambientet e Fakultetit të Arkitekturës dhe të teknologjisë informacioni për të akomoduar edhe këta studentë. Pra ishte momenti më i papërshtatshëm për të lëvizur studentët në auditorët e tjera. Gjithsesi, unë mendoj që qeveria dhe universitetet patën kohë, patën 6 muaj kohë që të restaurojnë, të rekonstruktojnë, të mendojnë për ambientet të tjera, të mendojnë për platforma, të investonin në mënyrë digitale, por nuk e bën. Ajo që ndodhi në universitete gjatë korikut ishte thjesht të ndruan drejtuesit. Pra u bën zgjedhje në universitete, si ato bënë zgjedhje. Interesante kjo, në kohë pandemie zgjedhjet u lejuan të bëhen, por shkolla nuk lejohet të hapet. Rigers, falenderoj shumë dhe të shohim se çfarë do ndodhi me studentët.